for the town plan and for the preservation of the historic monuments can get together and present and agree on some memorandum of understanding about this issue. I hope I have not tired you with unnecessary parentheses. Atëherë pa zjarrën do të dëshiroje që mbas këtij takimi të mund të realizohet një, po themi, një memorandum, një kuptimi dhe me dy institucione në mënyrë që ato problematika të përbashkëta që këto dy institucione duhet të ndjekin dhe të respektojnë, të mund të jelim në letër në mënyrë që së bashku të mund të eci për para pa vështërësia artificiale. We have now reached a very important and crucial part of the regulatory plan. Tashi po kalojmë ke pjesa më e rëndësishme, ke plani rregullues. We already presented drafts and the preliminary development of the guidelines of the city to selected groups in the city. Ne pak a shumë vetë si kemi bërë ndarjen dhe kemi bërë lokalizimin e grupeve në qytet. But now is the important stage for people to come and to give their comments or objections to the plan. Tashmë është e rëndësishme që secila kategori, po themi, e grupeve të interesit të mund të japë mendime, sugjerime për këtë plan. If anybody feels that the plan is depriving him from his rights, he should give this appeal in writing. Se cili individ apo grup individësh që mendon që nëpërmjet këtij plani nuk e gjen veten në farë mënyre të përfshirë, është i lutur që nëpërmjet një